Hilmi Doraku u nda me 5 maj nga kjo jetë, pikërisht ditën e dëshmorëve. Intervistën e ka realizu Qemal Krasniqi, cilit patëm shku bashk, edhe është një histori shumë interesante që met për brezat e ri që ky popull ka vujt shumë, njerëzit kanë vujt shumë, po zoti madh. Ose Hilmi pasi ja kanë vra babën 1956 në aksionin famkeq t'armëve e ja kanë rrej vllaun e madh Xhaferin Bacën Gjaf, është detyru si i ri ka dalë në Shqipëri në Enver Hoxhës dhe 8 vjet ka jetu atje. Po ju ka përsëritë historia prap 1997 e kanë rrejt me të njëjtin pretekst për armë. Sa që ka stacioni i milicisë famkeqe në Ravec, Zhak ka shku deri te motra vet që e ka motrën e martuar në Ravec. E vazhdoni e ndiqni, diku është 40-50 minuta. Ti çfarë date o sot? Ka dole. 5 maj, dita dëshmorëve. Po, është në televizion. A u festu në kohën e Enverit? Po, edhe sot e kanë festu. A? Kur lumë fytyrës kimi bu. Do më thënë, qëta që kanë mbijetu, që s'kan desht mu shpërngul, që kanë jetu në fukarallak e ndajak, që kishe mi qujti? Unë kisha me thonë një njeri që në pëlqon vendin e vetë, ajo është patriot më i madh. E don vendin e vetë. Nuk ka lidhje pasunia. Se pasuni mush me bo ku të shkojsh, por nuk ka dhe i vjetë, sa të vjetë. Qërej, po shku një i Krushës Madhe, njëri është, që në moti është në Amerikë, jo në Australi, ko ka dhaj, edhe Ismet Halili është në Australi. Po tek, bre. Atje kish pasone me ditë që nuk din Krushës Madhe në myzë. Edhe arpi atje, po tek këtu. Ndryshon atje. Do më thënë, Baca Hilmi nuk pja dim në lirijës që i kemi Jo, sot. pasha pasën hiq. Hiq, as i tro. Ty be marrë serbu kun mli që ty 100 herë ma tepër e respektojnë se shqiptarin. 100 herë ma tepër respektojnë. Për nami, janë po 20 vjetë. Unë jam orë për Shqipërinë 65-ën. Që të shpia që i kum lënë me rrugë, që të i kum gjetë. Te 70-ën s'ka pas për gjyq. 70-ën e edhe i nisi po, të shka me. Me qërpi që keni pasa me gardë dhe pështjel në klyne me lëqa, qysh? Me qërpi që jam konë për shpijës, tonët ka të Krushës Mas ka pas ku shpi me blloke, me tullë. Tëri e ka nisë, vonë e ka nisë. Që ky e marrë, vonë e ka nisë. 70-ën edhe këndena. Qysh janë kënë kushtet e jetës? Çka keni hongër? Ku keni flejt? Me çka jeni mlu? Kushtet e jetës, qërë malla jonë nuk muj me thonë që po konë e varë, mallë e pasën. Jemi konë keq sa shpi. Na që Beqirin e të të që se i të sonë dhe jena. Tonë kanë pas një rotë të mirë. Tonë kanë pas një rotë të mirë. Çka nënkupton me rotë të mirë? Çka kanë pas? Për Kanë pas tokë. Çdo shtëpi ka pas ka 100 copa dhan, 20 lopë. Jo marrë për 3000 copa dhan në këtë madhe po na do. Lopë plot po. Kanë hongër çka kanë deshur. Se kanë punuar, tokën e kanë pas, kanë punuar. Jo që ju ka falë dikush, edhe kemi la porez, valla që i drejtë që s'ka la ma tepër. Nësh drisë, nësh A i ronda kanë porezja? Ai, i rond, që. Sukur sot, e? Sot pa në kojnë. Atje kilo misht pulës, misht lopës. Ki pas me zërzu tomër, ki pagu, ki pas me zërzu kashtë, me zërzu sonë. Cënë me mërë ki pas me zërzu. S'pati me zërzu, shki shku në burg, shku të vodi. Tash pa në kohën, Për shembull, nëse ki bo, ta zom 10 thas grën, sa ki pas me ja dhënë shtetit? Për që dene? Kush? Stona ki pas me ja dhonë. Vetë ki umër bukë kallamoj. Shtetit mos me dhonë, ai ka më bojë Që si ki më rrjet kohë pas. Jo, si kum rrjehu në E, shqyqë. e. Ju e keni vujt, e tash na kemi Po unë që të po tham që kur po thotë që e po më zi se shkavi që s'ka guxu me lirit shkavit. Tash as ka po, as ka dokument dramës as kur që është shkon edhe ty Benedin as një shkaj si dha unë. Ku ki guxu me thonë shkavit ti më? A keni pagu parez për shtëpi, për tokë, Për krejt. për krejt, a? Edhe vot punës kemi lënë, jo. Vetë i të edhe në Shkop s'ki gjinë që mu, vetë i këta sonë se në kënë pak ma gjallë, ata s'ka të gjë në bu. Unë kom një njëri për tyne nuk ka fol, Qashtu. që u bo belban. A bo gjoja, kishe belban. Kushe belban, S'ka jo. fol. Te, Bile po. u konë një Myrtezo Baraktari, u konë i Maqedonijes. E pja ka dhënë një rasa, i mi ku kam jemi shumë në Roman, tha. Thash, une, thash, di, thash, i, sebepi jam mi, mi fshatrat Shkupit, e, e koni unë Shkup. Qamil Coli apo naj që s'ka falë. Thash, o bo, thash, i s'po din me, me, Jemin të ro. Ha, që ashtu se. Tani mu mbesin të I tha, i tha ti, as guxon kush me ta marrë dhe mu s'ta bli. Ti nuk me shku të që shku, edhe ai mos e be penali, se pat me shku të njeri. Me që Abdullah, pat me shku, valla. Se ishin ftohë gjinja. Ty shjerë për ditë që rrethi, me se muti. Edhe, A i kënë munu shumë Krushën e Madhe? au, Çka mbajsh mend ti? Maj mend që i e koni për shkallë xhamijes 20 e sa metra. Po konë bora që këtu po në randë gjinja ty pritë ty kanë e bërë muhim. Dhe në shok borë, borë e madhe. Me një morejs në njësë. Në borë për që në? Në borë pasha të dhe këshyrë pi bregit të dokës të një të. Pi bregit të këshyrë në hishin të një kanë në stanicë, të këndhe në kundë vesa së në hishin që i rishë. Jo në konë si sa të rejtë krushës. Te kur e mytën babën, kur e mytën babën, po shit pak. E mytën me dajak, a? Ty te kur e mytën nuk e shumë, dhe vllavin pa dhe më mytë, pështoj vllavin, më di që pështoj. Cilin vlla? Gjafiri. E kanë rrefar, tha. Au, sa, sa, mas babës saj, 100 herë e kanë firë, që më s'po thot kom pushkë, e më arsyetua, po më vështirë. Me një atë po që të dhjetë. E që aty po thomë unë tash, kur po dalin që ta tonë, që po livdohen, po kur o majtë mbledhja në Krushës Madhe, ose në Prishtinë, që dhe me rrej puthin dhe me liparë, po, a nuk u qu një unë dhe në unë jap dorëheqje. Pse? Që se do në armë dhe lypte unë, unë jam kryetar thu, E që kjo aksioni i armëve, a kanë veç për Kosovë, a për krejt Jugosllavi? për këtë Kosovë, për një Jugosllavi asë një, asë një vend hiq. Asë një vend se për një Jugosllavi. Veç për Kosovë. A ka vazhdu shpërngulja edhe gjatë kësaj rreje për armë, do më thënë? A u Po. pat nalë shpërngulja? Qyre, shpërngulja e ka fillu bashkë në aksionin e armëve. 56. Ftohë gjinja, po, në ftohë gjinja, ma mos më nejtë tu. Ma më shalit, për para nuk ka shku për Turqi. Pitë 56-ës, bashkë me shku. Në ftohë. I kanë rej, kanë sa ka duar. Mishin prej mamushës në Krushës Madhe. U rrishin e shku që i dhanë. Mamush, a në konë atëherë turq a shqiptar? Po qyre, ata që shkruan nuk e di, kret fëmijët e tyre janë një për tonë. Po ta kanë blerë Morina, Bytyqi, Krasniqi, Thaçi, Morin, Bytyq, Krasniq, Thaq, Koth, edhe në plavën në Kusiki. Po po dhe Mamusha, edhe Mamusha janë, se edhe sa di kanë emra, mbi emra që ashtu. Më unë i kum pasë në Shqipni, edhe që tu një ditë njëri ki i Gusinës. Dhe çfarë me emën ki, tha, Hot. Tha Ruzhdi Hoti, tha, ka gjek. E po ti, qysh u po në thësht, boshnjaki. Ku ka boshnjaki, thash, me emën Hot, Krasniq. Po del pi vutheve në Rëzhaj, po flet serbisht me merr kumsin boshnjake. A, këto janë procese tjera. Edhe edhe këta janë kon shqiptarë pas. Po shkurtu se ty fol, ty fol. A kanë folë shqip atëherë Mamusha? Qysh s'kan fol shqip? Krejt. Po, qysh s'kan fol shqip? Po kjo hapi mas 300 shekuj e hapi ndryshe shkollën në gjuhën turqishte, se e mor madhe fol për Turqi, vetëm me më pak sa më pak shqiptarë këtu, Në qartë. me hup numrin e sa përqind me jonë, e hapi shkollën në gjuhën shqip, e në të turqishte, me thonë që që për hap drejta kënej, nuk e shkollën të Po ca mi pos mësusit Daut, a Hoxhës, që e përmendët tjerë, me emna kone kanë rrejnë katun shumë. Ku e kanë rreja? Hasan Sefën e kanë rrej. Sadri Myrtën e kanë rrej. Humzi Malsorin e Sali Malsorin e kanë rrej. Sali Malsori 2 metra i madh, bebo i kevllavi kur kum pa, tha, i gërbov që ty, kishin botha të rroj. Dhe tha i theke, o mytëm se s'ka marrë, mytëm, se më që shpi. Ku të më marrë? Ku kishe më marrë më Që ose ke pas një këtë rëzu qetrën. A i kish programat e për pas, nuk ish, nuk ish punë armë, a ish pastrim etnik. Hërvat janë i përzike Hungarisë edhe Austriakë, shkovi këdhe i përzike shqiptarët, a i thua, pastror terenin. I prej Podujevës deri Nish, janë 100 km, 100 herë kum ra si pari, për Beograd kur shkojsha. Krejt emrat e shqiptarëve janë. Brestovc, që ky Brestovci këtu që janë. Dukat, Piran, krejt emrat e shqiptarëve janë deri Nish. E ka pastru, se e këtë është në Podujevë. Që s'u ka majtë i mitë, për shka i pruni, 24 në kur i ka pru Malazes, të në pi për zejnë, që i pi e ka mushë dy të rrugës me, me Saraborë, a në Sërnicë i vëndi. Me kolonist. Po, me kolonist. Edhe në Krushë ka pas, a? Në vetëm në arë temi kom pas tri shpia. Plot këtu pari kon me shpia, Malazezi. Po jo kësaj rruga, e rruga vjetër, që në dy të rrugës, në poshtë të merë. Jo, mos, kësa moti ja ka nisë kësaj punë. Na s'kemi pas fuqi, për kroje s'kemi pas. Se kanë punu një njerëz tash, nuk u puna që veç sot u luftu, u luftu edhe në kohë të Kamer Loshës, edhe në kohë të Azem Betës, edhe në kohë si Mehmet Gazdicës edhe ati Shepo Pollushës. Po s'ke pas për kroje për kërkun. Edhe tash mos i shkon Amerika e kish shymë edhe, edhe për puna. E kështu, e, tha jemi kon familje e madhe. Po. Kush a kon kryefamiljari? Baba. Baba. Sa vjeç a kon kur e kanë myt me dajak? Baba i nashta i ka pas një 60 vjetë. A kon i fort kështu fizikisht kur e kanë? Uuuu, i fort. Që shumë, që shkëtova i fort. Jo, E pse bash Avdijen, e pse e kanë marrë hoxhën e do kryefamiljar? Po i kanë marrë Avdijen e hoxhën e sende se prin një që është në mahallë pak ma që ka sendet ma mirë dhe që shkojnë ma sirë. Që ky shkon për Turqi edhe ku i shi që e këtopën. Edhe hoxhën e kanë thonë një carre i mëson edhe edhe tjerët me shku për Turqi, që që të lidhe kanë pasur. E kush janë kon ata shkijet ose shqiptarë që kanë kryer aksionin e armëve? Po i pon, kur e mytën babën, që e mytën babën, e hypën me një saj, një kali, edhe e prumë të në shpi. E qitën në rujën ka zera ndena, mos me i kërkush. Në tjetër onën e ka zera tjetër, ishin gjinje me po, e prunë komisionin, shefi i udbës, edhe dy tre qerë, edhe dy shqiptarë. Ma mirë me s'kushin dëshmitar që ky njeri vdiq prej zemrës. Me li shku në gjatë unë nuk di ku kish. Që e tha djali vetë, tha, shka ka ky tash po, foli ti, pse, pse s'po të flet? Po tha në ty, po pse, që kanë mytë tash me dru, policia. Ai, shefi u të tha, qysh kanë mytë, qysh tu thash, që ty rre, që thash që kanë bo trupin zi, tha, morët e kanë hurë, thash, unë nuk u flajt me to, pse mund të kanë hurë morët. Quj, se bojmë operacion, po e ki bo operacion. Që e operacion i ki bo, e ki my. Që po të Ti vetë i thoshe Po, për çfarë? zotin. Sa vjeç i kon? Po i bëri 17 vjeç është. 16 vjeç. A folke shqip apo serbisht? Serbisht. E ti? Shqip. Me përkthy sa? Po, jo, jo, di që unë serbisht, më, po shqip, edhe e di ke shqip bilbil. Kush a kon ai? A mojsh me Jugoslavi, unë. Jugoslavi ka pas janë bjem, nuk i shqip ka pas. Bile në gjysh babës e një ka arë aty. Ti thash, ki thonë qyshtu. Nuk di, thonë, i kom pas njerëz që në kontejner aty, nuk di, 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 thash. E prunë në komisioni që ky njeri di që pi zemrës. E çfarë gjyqe organizu tani? Kur e kthy pi Shqipënisë, ma ne, kur ora në Koviqi, ti Pse për shka ke në Shqipëni ti? Kur i kon në Shqipëni? Për kja ke në Shqipëni, po. Po që pi gëzimit që më mytën babën nuk gëzova, shumë më shku. Në cilën vjet ke shku? 56, 7. Do të thënë menjëherë mas vdekjes Ma- babës po, ti mas vdekjes. i arratis, a ok, i Po. ktinës. Kallzo qysh dole në Shqipëni bro, se unë e di që ke dal, po veç po do me të provoku në muhabet kështu. Mua s'më thirrë që në thirrë që vëllauën për çdo dy tri ditë. Me vërtetu atë që qena s'kemi pas faj që i kemi mundu popullin, po kanë arme që ndërzojnë. Edhe një ditë, unë i ka Shqipëni, Me kon? vetëm, Qysh dole në Shqipëni? në prapashtoj. E Baca Ramadan? Ma vonë A, dole, ka arë pas dy vjetë. Qysh dole vetëm, çfarë koha kon, çfarë stine? O kon verë. Nxehtë. Korrik, po. Korrik. Qysh mujte me dalë, ti rojet, kufitarët? Natën e. Ku e dite rrugën? Ku e dite rrugën drejt bjeshkës, që ti u kufi. Qashtu u nise veç hajt? Po. E, shka di kush. E kur dole anej, kur ke dalë, a e majsh men datën anej? Me 25 korrik, 57. 57. Kur dole anej, ku, ku mas pari, ku të nalën, cilin stacion? Po, ata s'më kanë nalë kërkun, jam zjerë këte poshtë, ta, ta mi e sa nisi mu zdrit. Edhe, si kish pas mullarë të sunës, e si. Mu më thash më s'është, na ishte razarnice, ushtari, dhe. E ka pa një gurë gjujta, thash më konë rasa e bën bam. Kur bën e sh, thash ku ka stoku i sunës. Kur afrova me thamë se do i bojnë kabza ato, që ko si kje. E kur kum shku atë piramidë e kum pa këna FNR, Ande në RKSH, o thash ku s'ka mund këtu bënë nunën një e qishka. Dhe më tjerë këte poshtë. Kur më ranë vlahën e që tjere, u zdritë. Edhe të vesë një djallë aty, thash, ku janë ushtria këtu, thash që më po. Atëherë i shkon kulla baraktare, se ty që në ushtria më kanë marrë në të si më shkon Kukës. Kukës kam najtë 5 ditë pej Kukësit Tiranë. Çka të pyetshën atje? Po, ata më pyetën, po unë ju kallzoj çka ka. Pse ki ardhur që do? Çka po bojnë? A të besojshin ata, thu? Po qyre, tash një njeri që ka bërë unë kurriz vetë, një do këtë që ja i gara e punë. Se unë po them ma mirë Zotit shyqyr që jemi konë nakëne, dhe se konë jugu i Shqipërisë nëse ata kanë qenë marrë me shkina, me shkina. Bile u konë një farë Sadik Gjubuzoviq i Bosnës, ai kish dënu komunistët në Titograd. Tani e ka pas motrën të martuar në Shkodër e kish ikë. Dhe më pastaj se kishin mytë tani. E thojke, Ilmi thojke, Gjermania lindore, Amerika jonë ka u meru se ke jonë Gjermonët ma të shtirë, si një Kosovarë. Dhe më pas konë tos, thojke, Kufi me Serbinë, këtë ishin martu me të. Po ju më thënë po t'ja qinë, unë po martu me të, ata po në mysin, kush martohet me të. E disa besoshin, disa nuk besoshin që ka komunista atje, thonë, o ti qifsha komunista, të bëhe, po të përzan, ti mi përmend komunista. E, kështu që, me një fjalë, bëre, si gjallë. Qysh e përshkrujte situatën ti aty në Shqipni ku shkove? Ju përshkrujta situatën që ju kini marrëdhënie të mira ndoshta me ta, po atë këqyre popullin e tij. Ju një s'di çka tha, valla, është atë provoje. Dile provoje atë që. Kur konë bora që shokë dhe kur s'ka pas ku me lëvrit njeri, i kanë ka popullin. Se pas konë verë që i ikën për kallamoqa, se një gizon, po në borë ku kishe me shkua. Dhe i këtë shpia ku kishe me dalë. E, me një fjalë, atë e moshën e saj të moshme dhe ju ikë, vllaznim bashkimi që si pallavra, po si shë e punë. Po dhe ata i kënë presh marrëdhënë 54 në Shqipni, apo? 48 në fakt, po në 54 në kënë prish me Stalinin këta. Po, qyre, e i kanë prish marrëdhënë edhe ata, ata kanë kujtu, si dhe ke jo, që e mund i thoshe, oj, nuk di shka u shkavi. Kur të kryet lufta, që i ta bon luks, Kush unë se çoj ku ku shkeli unë. A se flasim bashkë, a kur nis me shku tha, ju ku të konë rregull, tha, na s'um kun kërku tha. Ai partizani, ja? Po, tha, u morë të unë, thonë. Qysh e ka pas emrin, e majsh mend? E pa, shka ti, më, shka pas emrin, beqar. Po të kum thonë, a shok, tha, që ti nuk i ki vujtë, por i na kemi vujtë. Ja, tha, ju pas këtë pas drejtë. Se ju keni vujtë, por i. Bile u konë njoni, Po a kon Ramiz Alia, a kon ai tjetri nuk e di, 365 ditë luftë, e ka shkruar një libër, prej Vlorës e deri në tonë këndena. E që që kanë thonë në baruda që mos e besoni se këta nuk kanë besë. Thojnë po, këtë e krynë punë e ty të përzon. A këta na i kanë thonë Kosovarë, sa kishin pas ditë po mirë ata ata po na. Si kemi besu. Si kemi besu. Si ki besu, po ne ujtë më ne 50 vjetë. Po, po. Pastaj në Shqipni, qysh kalove? Shka me thonë tash? Une. Po të them kështu. Kombi jonë i ka tri fe. Musliman, katolik dhe ortodoks. Ma shumë të dominojnë musliman. Katolik ka ma pak. Ortodoks hiq. Veç pas ka një qiri prespët e Makedonisë. Nëse. Të tri këto fe e kanë një zot. Unë në qatë zot jam betu që kundra shqiptarëve nuk flas kurrë. Me ditë që i botë kemi. Dhe kur po marrë, më kanë thonë shumë popullit e më kanë thonë edhe drejtësie, sa. A pet kanë marrë në drejtësi këtu, kur je këtu ja? Priti, kom nejtë tre muj ditë në Gjakos në drejtësi qysh. I vdiq nimës gruja. Kur shkum aty, po që s'ka të gruja, rrinë të panë aty. Ti marrë tha s'na fole kur gjë për Shqipni, tha. Thash po ti, kanë thënë për para që shehi, sheh për te bjeshkët. Këtë që leru punët. Këtu në Tiranë i ki 7000 bjeshkë. Pi këtu i të po shohësh ti në Tiranë. Po ti thash vorën e ki në shpi tonë, më. Që ti që ka vdek vllavin në Nish. Për atë metin që thash. Po ti vorën e ki në shpi tonë, më. Thash, mësus Dautin ta vrajtë, po. Avdi Haxhinë e vrajtë. Daut Kushi. Daut Shala. I Krushës Madhe, a? Jo, jo. është i, po konë mësus në Krushë. I kahit. I Prizrenit. A i Prizrenit. Po. Thash ta vrajtë mësus Dautin, Avdi Haxhinë, po. E vllau jot ka vdek Nish. Nuk pi shoj vorët në borton, thash, pi shoj vorët që mire ka bo Albania. Ti thash, fole shkruj ku më Albania, të jo. Pse thash? Po ne u bum horë të shaj njëri tjetrin për shaj Ahmet Zogun, shaj Fan Nolin, shaj Enverin, shaj Mehmetin. Është ko vjetë pa shaj. Po është ka bone në shpi të vetë, çka ti intereson ty më ku? Atje në Shqipëri, ka ke nejt, ku, i, ku të kanë stacionu? Ku më nejtë mas pari, afër Vlorës. Që Llakatun. Llakatun. Po. Më A ka nejt edhe Sulejman Krasniqi që te? Ja, ma vonë ka ardhë ai. Ma vonë. Sulejman Krasniqi e, ka shku Llakatun, edhe kanë pru pi Llakatunit në Fier, ku e më punu në aty në Semër e kanë pru. Ko me një dy vjetë në atë aty, më ne ai u transferu në më këthy për Kosovë. Se Sulejman Krasniqi ka bo shkollën në shpi tonë. Kur, Këtu në Krusha? po, po, Se shtëpia juaj ka qenë shkollë? Po, qyre, shkolla fillore, edhe në Hoqë të Vogël, edhe në Rugovë, edhe në Ratkos, po konë 7 vjeqare. I kanë thonë 7 vjeqare, si jo 8 vjeqare, 3 fillore i kryshe edhe 4 kushe gjimnaza. Që të gjyshë në konë. E, nuk patën ku me, me qitë ata gjimnazit, i prunë në shpi tonë, në konë jashtë katunit ajo. Ka pas pemë aty, ne qyshin në mirujt mos po i thënë rëmë. Po kon Sulejman Krasniqi, jo që zvogël, Rexhep Kastrati, edhe kon 4-5 qerë të Brestocit, po kon Ali Morina e Rugovës, i kon Bislimi, i kon Gotë, Ploki e ka pas një londër, Ramiza që e ka pas emrin ai, që i kanë mësu aty. Pi aty të mëni e kopën babën se e kish pas vetë ai, mësuesi a bohet në qu shpi ti po, thot. Ata e kish pas në në mshel shku. E kopin babën e qenë polici gjithë ditën ka të ka fshin qoma ka bërë qymyr. Kush të ka thonë ty miu? A ti që e konfisku? Po unë se o konë qitë shpinë, më i kanë qu në zonësit vetët. E lëshu në kështu. Ata kishin pas në mbrëmë me mshel. Them nuk shkoj ti pa të mshel në qu në rrugu. Këmë shë mshel në fillore. E dhe në Ahmet kur e kanë rrej, më të elmi? Ahmet Goshin, a? Po. Ahmet Goshin, unë e kuna me, kur ka ardhë Ahmeti edhe Avdyli. Nuk jam e thoti, pa Ahmet Po, Goshin. po. Edhe Ahmet Goshin e kanë inkuadru me shumë qerë e në në Kosovë. Edhe Ahmet Goshin e kanë zonë. Po shtë e kërë. E më neo Të familjes Bekimit. Ismet. O, dhe nuk ai, ato e kanë qimen, dhe nuk në shkoj shumë gata e vdiq. Shkoj ke Kazrini, zike, zike për veti, ku shumë. Edhe kur kanë qenë doktor kanë me, me rrymë kanë, Mm. edhe me anë strujë. E kanë shtin elektroshock, a? O, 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 Fort e kanë torturu, ma. Ai, ata kanë ti që kom me deka dhe kanë shkuar. Ameti. Selmi si i ri në atë kohë, a t'çuen në shkollë, a t'lutën me shkua. Valla po them drejtën, njëherë në fillim, ju dikur ta ndosh me shku shkollë, thash jo valla po shkoj në shtëpi teme, se gjithmonë thash muhaxhir s'po nik. U kon një Skënder Kabashi i Pejës. 8 vjet a 10? 8. Ai baba i tina i Skënderit u kon me Gjermon edhe nuk u nal Kosovë. Me Gjermon në Gjermani. E e ka lënë një djalë një çikë edhe të dytë me ardhë në Shqipëri. E shpesh thoj ke ngrati. Ai mi droke dhe ke bukë pavarësisë po ka. Mua gjerë dhe s'po rri. E me një fjalë kur U bën ndryshimet këtu më kanë thirrë ata, po them drejt, mos me të rrejt. Jordan na kemi një që e ki gjendjen mirë atje. Me në mu neve kthehesh. Ku mu kthy? Kosovë. Ata të, po. të, të shërbimit, sigurimit shtetit, po, a? Po, u mi që e ki gjendjen mirë, po. Kurgjo s'kom muj, veç thithë, s'kom muj. Me në mu neve tha kthehesh, se Nuk kemi na pasuri të përgjigje. Edhe tha, besën po të jap që nuk ka më kurrë të nuk e kemi. Mëse e ka marrë Tita. Ka me pas ndryshime. Edhe e ku vrejt ato që me piskat, piskat si me tusi, me të prek me duhe. Këtu, a? A, u gjëra po me piskat, me shalë, armike, tradhtare, kështu o të ne, koha. Më me të prek me dhuru. Me në një njëri thash sa si misi jo tha si. Çka ke mendu tha ti që të bojnë me ti thash. Ai i thash, po nuk jam tha, thash, veç unë që kom ik thash. Unë thash, tra mu gjithë e kom dhirë tha Dapçeviqin që të tregu për gol jo tokë. E tha mu që këmë këtim. Tra mu gjithë thash. Atje, a? Po. Që ka ikë edhe ai pi Po që shkoj jo. Unë tra mu gjithë Dapçeviqin e unë gjithë. Ti folë. Edhe ai shko, shko a malazez ai? Malazez. Shkoj Malësi. Ashe, ashe unë kom thonë Shqipni, atje në Tusi në Shqipni, atë shka kom pa, shka kom vi. Shka ki pa, thash, shka kom pa, thash. Se e Tusi kje i mirë, më pyti. Fillim, ma ne qetë një arë i keq. Thash, kqyr aty, thash, Bollaceviqi, shka ka shtu, që thash, shka i kom pa, thash, unë ka zë. Bëra i shkon, nuk i shkon i keq, tha unë jam i katundit Shqipni, të më kufit Shqipnisë. Si në fatë një, tha, ke pas atje kojshi, e pas. Po. Ti tha, matë, afër ke shku këtu, tha, unë ala më la kështu. Në mytë një, tha, pa gjyq, tha, shka po i të tha. Pa gjyq. Që babën tonë që i ka mytë. Po, pa gjyq, tha. Ata partizanët në mal, tha, kur ka gabu, tha, ushtari e kanë qitë para brigade dhe kanë lexu, për që thonë, për që thonë. Jo thashë në darsëm e kanë marrë. Pi darsëm se këtu i dikë në shpi. Darsëm të kuna e kanë? Darsëm të Jakup Pasmonëve. U martu ka Alia. E bëca Ilmi, do me thonë për të njëjtin rast ke ik, tani tash puna 90-ën apet më rrejt, 96-ën a, kur patën marrë? 97-ën, më sa maj n'men. Zhak ka shku deri te motra vetë në vetë. Në cilin vit u ktheve në Kosovë? Ju kthye në 65. 65. Pastaj në 66-ën ra Rankoviqi, a? Po? 65-ën jemi kthye, e kish pas marrë funda se Shqipëri se kishin pas ditë, se pas ka pa fol Tita në Split atje, që ku një për tjerëve, i ajo shka u hongër, Avnoi shka ka thonë atë thonë se në honë kërkush. Ata ishin kap në vetja, marrë me kishë pas dasë mërëtua i thithë mja qinë unë tani gjike arsyetim ai që shka ka botë me këtë shqiptarë. Pasi ishte të në pushtet ku në rrika i neve, po tani me, me, me la mut me shurë, edhe me thonë, që po bi unë një që shka e ka bo. E ish me arsyetu vetëm. Edhe një herë veç për 56-ën po edhe më të pyet. Tash a patët gjendjen ekonomike pak më të mirë ju në atë kohë, apo jo? A kishit me hongër me pi? Në qatë kohë, kur i kanë torturu shumë. Po ne kishim pasurinë tonë, më. Do të keni pas. Po më kishim pasurinë tonë, nuk, nuk, nuk. Apo presioni ka qenë gjoja për armë për mi Presioni ishte më të shpërngul për bos. Në përode e kishe organizu që dhe në vetë me folë për Turqi. Pi ma mushës vishin, që sikur i kam mësuar. Tatimet që s'u i kam pagu, edhe Halil Doraku është, edhe aty nga ju kanë marrë tokën e babgjyshit Fatosit. Mirë. Kur u ktheve në Kosovë, domethënë situata ke pakës ma e ma e qetë, ma relaksuse. Nuk ish, nuk ish mo, nuk ish mo tortura. Jo, nuk ish mo shqiptari në shënjestër. Kishin punë në veti ata. Kishin punë në veti ata. Udba që ke udbe, ra, nuk ish me thonë atë kone. Ata serbë që ishin nëpër postet e policisë, u nga shqiptarë. Nuk kish mo sikur përpara me të marrë e me ta montu një, një proces e me të dënu. Duke me dalë në gjyq për ato që i ke bo. Po që fakte, u dënu që të po të po të marrë po. E, masana janë nisën ta. Unë masakohemi, i përdorët të vjetërët. Masi u hapën të shkolla, fakultete, thanë. 68 pastaj demonstratat. Po, ata atëherë janë nisën ata, mi, mi përtri ato, ato të zezët e veta, sikur e kanë pasë zanat. Se jo që populli nash ka pas me hongër, nash ka pas me hongër, e ka dashtë të vend. E ka dashtë vendin e vetë. S'kisha shku në Shqipëri, as kisha shku në Greqi, as Maqedoni, kur. Pse me shku, ke pas krushën e madhe që ma mirë. Pi krushës madhe me dalë në Turqi. E kom thonë edhe në gjyqin, në futi, kush është ai që i ka lëshu krushën e madhe për qefit? Se pa të në një farë fillo, fillo sa u konë. Advokati i Serbijës, kanë pagu, kanë provu. Dhe ty të nisi me më provu, dhe është që s'po t'jenë turp me provu të që të Ai gjykasi tha, 15 minuta ndër për i tha. Gjykimi se e ke ofendu, thash, po këmë ka mbytë mu, ku ofendu. Po si thash, duhet me orë turp me, me për të panditën. Po kush ka mundu? Që të thash, princ Pavli, s'farë me në mundu neve, që thash, që kur që pishu isha. Ka e murë një, një, një këtë toptë, e, që një arush në pas një bjeshoj, të kitë në më të. A i dënun kisha? Ka 4 vjetë. A të mbajt burgin heq? Çfarë të mbajt? Ne i ka shni edhe i ka shni. Po. Ai, ai Domethënë ata ata u akuzojshin për vrasje të njerëzve me tortura. Sa vet ku a të kujtohen kush i kon? U kon e, Miladin Mirković edhe u kon e, Radoje Miloshević. Miladin e Radoje, dy të shumë, dy të poshtë. Jo një kur komandiri i policisë në Krujë, një një i procesit. Po shefi i udbës në Pejë tre shqiptari ka vrarë tri vjetë në Në gazeta ku në në Dhe më thonë, një arush me mytë dhe ke 5 vjetë, a një shqiptare mytë që një vjetë burë. Para thonë, ka mirë mu 100 sërë për mysë, dhe në 100 vjetë dhe mytë më prej. Ja i thjesht, sa me thonë që që këti dënojmë. Mirë, pas sa vjetë u organizu ky gjyqi? Mas 8 vjetë. Mas 8 vjetë. Jo për neve, po për veti mu arsyetu atje. Dhe u qunë në Beograd demonstrata që. Që të mora Goviqi. Për këto mërëm ka tregu një kroat, unë e visha në gjyq babës, i ushtrisë, e i shkoj ke, i kështë dhënë si shpërblim se nuk ishin drejtë në fakultet me me shku si la. Se një vit e kishin ushtrinë. Duro ka unë e di, dhe po se po shkoj Shqipëri. Me që e di sa e me e bo. A që çfarë drejtë kemi pasur. Me të marrë dhe në dorë se me me të mytë. Që kënë drejtë tonë. Jo, tha mos ki dërë ka pasa demonstrata të rritje me u thonë. A me i ka flotën e gjashtë, ta ku një shpite. Najtë. A edhe ju tregoj, tha, intereset e Amerikës në Jugosllavi. Kush e prek Jugosllavinë e ka prek njerëz. Tri ditë sa ka pas demonstrata. Kur e pona ta ka njerëz. E, ta kanë pas synin me pas me të përzonë që vishturit. Në është punë komunist, në është punë drejsh, në është punë shka të dush një e për të që. Si kon kura s'ke punë. Çka dish ti për e, figura tjera në? Krushës Madhe, për shembull për këtë Isuf Dellovën, për Malush Dorokun, për këta këtë Hotin. Qyre, Malush Doroki, edhe Isuf Dellova, dy, Bekir Hoti, tre, Arif Hoxha. Arif, Arif Ramadani, katër, Arif Ramadani. Arif Shala, që vdek, Vëlla Arifi, pesë, Avdi Xhema, gjashtë, Ahmet Gashi, shtatë. Këta janë konë që kanë pas një grup. Drejtim perëndimor, se nuk kanë pas idenë e Komuniste. Po. Edhe janë zbulu. Nuk po thonë që baba ka marrë pjesë, po i me financu i ka financa. Pjesë vetë s'ka marrë, po me financu i ka financa. Nezir Hoti, Isuf Dellova edhe Malush Duraku e kanë marrë për me viti. Këta që nuk i kanë, nuk i kanë të, e kanë marrë ata, këta s'kanë ditë gjë. No. Edhe Arif Ramadani, këta janë dënu. Nuk u dënua Ahmet Gashi, nuk u dënua Arif Shala, nuk u dënua as Avdi Xhema, s'janë dënu. Ata kanë marrë për me viti, ata janë dënu. Ata s'janë dënu. Do me thënë kushdo që ka pas pak ndjenjë atdhetare, kombëtare, shqiptare, e kanë trajtu autoritetet e shtetit serb, sigurimi. Ta marrë me shkujtu. Edhe, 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 edhe një tërë pa shporti nodhë me e ku, kanë shku qesë, kanë kallzu, aty s'kanë pas në listë. Malush Duraku a kon mësus, qysh arriti mu bo mësus ai në atë kohë? Çfarë shkolle pat kry? Qyre, ata në kohë, në kohë të ma hershme, kanë mësuar në mektep. Kanë ditë Serbijës, kanë mësuar serbisht, i ka thonë po. Tani jo ko një farë kursi që i kanë qenë për zejnë, e kanë qenë qatë kursi, i kanë qenë ditë. Masën Malush edhe Metën që vdek në një shëri, i kanë qenë me ngazhut mësus. Edhe aty ata tash qysh kanë ra kontakt me pro-amerikanë që ka bëdi une, i kanë zbuluar edhe i kanë dënuar në burg. Kanë vëtë shumë Malush edhe Meta Isufi edhe Baba Malush. Meta ka dek atje. Malushi a kon Goli Otok. Në Goli Otok, po, po me që une, po, ka shku Shqipëri, basa Malush ka ardhë, dhe po të më diçka, se shka pas nuk e di, ma tha që edhe unë jam jabanxhi, tha. Sa po morë, dhe një, i thënë, tha, a di, mos, po vi jabanxhi, tha unë, tha, jam jabanxhi, sa pa tharë për burri. Ka vdek shpejt ai mas burgut s'ka jetu shumë. Jo e kom gjetë gjallë unë. Po ti gjallë e ke gjetë, po ai s'kish pas jetu gjatë. Nuk ka jetu gjatë, e unë e kom gjetë gjallë, kom morë është. E kishin pas mundu fort. E kanë mundu qysh. Ai e më ka vdek i vllavi ka e mirë ku të boshin që i kënë marrë. Si populli jonë të bosë. Po populli i padishëm, i të varfër. Jo, për, për, për me ditë për mrapsht zi bo. Për marrë nuk ditë, për mrapsht sa duhet. Ka pas po thu munafiki shumë, a? Ai, ja, qy, qy, qy. Unë e po ta hyp, po kon një dula, një pikrush ose unë për nërves rigeroj aty. Po, i shnosh një, ka vdek Po. mas. Zishim gurë nga dishi kesh nërves, në zish jam marrë do plek, do për. Edhe pa ta hyp në qartë ku orë, se s'kim pas romë. Kur i drypin tërë dhe tha, ti shpejt kemi shku në burg. Shko marrë dhe me pjesë, sa mos e po tha qini unë. Po shko në burg, ati ku i burg e unë. Ati ku e konë, tha, shtere në ajo, them, po. Ik marrë mut. E, që si jemi në E bërë gatin të ujt pa pare hiq. Qeret vende qerë, qerë milete, kur ta shohin diku që e ka shteti, në sy ose dikush, i japin krajnë po. Këta këtu kur shohin që të ka shteti në sy, edhe me ty shkel me thypin shpi. Nuk ka me thënë rahmet që i thotë. Po. Na thoj që neve e keni pas tokën haram që ju kanë marrë. Mu konë të mirë, s'ka mytë që miti. Për njënin pas thënë, nuk du me përmendë në atina. Tha sa ti bjen dilli tokës ati kur as kemi bo se ati ku e ko. Po dhe thash i mu dosht, edhe 8 ditë nuk e shoj, në tokë e du, se u vendem. Po. Po ti vesh e ku ki nishin ja bosh nga i shkuar një dhe nga të qikët me sa, edhe vetë më të A je zoti jo. E po zoti i di më dhe, a ku më konë gjallë, a ku më marrë. Po ti zoti si e që mi dish. Po sa Ilmija të patën marrë 97-ën tanë në fund, më doket. Po jo konë 2000 shpesa në rasa. Po. E, ja. A pet për armë. Edhe po sa marim, ishim dashëm bëra serkë. Unë s'pata me folë, po se në durova atë hoqën. Tha, nuk unë letë edhe me lujtë rezën e tjere suj, për hajna. Ma shoqë, tha, a për një dosha, a nuk ki faqe, ku i thënë bukës bukë edhe ujë ujë, për punë nuk ka hajnë, honë llapushki honë të ju dhe përës. Llapushki honë të ju dhe S'ki faqe që si njërë ti. E po këta hajnë tonë. Se nuk po bërë se super shkije që kanë bu. Që kanë bu tha shkije. Sa shkije të janë bu njerë hajdut, pja i dy dhe janë bu skok. Kanë mësy të vlerësin turkën. Se s'bojnë në ta që shtu. Kun kanë me tërtu që kanë me të dy komuniti, thonë, o e të jo skoki. A të tha, jo në unë një qika, tha, a hoxha, po këti pja ty e shka për di unë. Dhe tha, se që ma gotëra me ti po Dhe se këtu, tha, këtu një farë mileti ka, më Për mrapsh në din borë, për marë, për mrapsh. I komunisti i thonë, tra jo skoki, o e. Po, po, pi odës ka dole ajo. Ka pas shumë burra aty, e? A, u plot, o. Se se di Po, kush po, është se krye ne- tjetër. Jo, po se në durova dhe marrën për ty dhe me i këtu hajni. E po nuk ki faj, se ku do që i flitet shqip, thash llapushki honë s'ka të ju. Hajni, honi, hajni dhe të ju. Është i që ti, pi që ti honi ki dalë. Se për pare kemi marrë atë me në rryt plot, tash u bën hoxhallar. I thonë tha, unë tha, në ka pas thirë tica, tha, neve tha, unë jam punë ushtar, tha, si ra, tha, dhe mu morë si ushtar më i mirë. Unë tha, feti, tha, që je punë ushtar më i mirë i qitës, unë më i keq, thash, kur s'mu më marrën të akord me ty. Kur hiq. Me në njërë, hadi, tha, i ndron, tha, po hypi, po. Nuk që ke, që ke, që ke, që ke, që ke, shko veti e them. Po më s'koli distancë me ta. Se njëri dhe ka thonë që që së unë e bëj Shqipëni se shty ku thonë o burë. Këtë ma e li, isha në shkrimin, po si e këtë kufini. Shko thuj o, o, o e sa shqip, ka unë dhe e tha rasin këmë krye sa që një unë thonë që aty piramidë. Tha jo si tha shko nga ta që po shkoj Kosovë Republikë. Sa po aty në shko shaj unë. Jo, e, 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 aty që që të dy hoqë unë përton. E lëvdoj ke hajnin, kështu se e punë ushtore ma i mirë ku se ti që thash. Në dy së po, za që të kom nërveti, pse thash, unë ma i keq, ti ma i mirë, thash, unë po po. Kënd e kishe, mëse mirë, kënd e kishe veçu në Krushë të Madhe si, e, si individ, po edhe si familje që ka qëndru ma, ma, ma fuqishëm në rrugë kombëtare. Ka pas shumë familje, po në e që kanë me ndikim. Unë nuk flas as për mik, as për kujshi, as për jaran, as për të zok. Po vetëm flas edhe kështu është. Bajram Limoni është një pjera dosës. Bajram Limoni, kur ka liftu i drejt se verë, Bajram Curë, edhe i drejt se verë, edhe qerë që kanë liftu, Bajram Limoni me atë tren që ka shku, ka shku, më e trenit. Në çfarë mbiemri kanë ata? Gosh. Gosh. Filma si ka dyli i birin tit. Serbijës 3 vjetë kur ka qenë, që e komunist. Mas e ra të puna o, u kthy. Në 46 në kur i vetë njerëzit, dojnë e dyli të që do Kanë mytë me, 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 me dajra, me faqe të dheti, në dyli o për aty, mundi që ka pështu. 100.000 të lokë i ka pasë. A meti në burrë dhe në qënan, diq për shumë kohë. Familja e Bas Malush, u. Unë e ushte nuk kanë guxu me gjallë, nuk i që. Thonë që është thotë, pak së të thotë që është thotë, nuk e ushte. Atë si ti së dhurohet që të kojnë. Atë të gjej ma pot, mitin e fortë, e pështoj me gurë, se i shumë, shumë, shumë. Por mitin e ka pot fort e ka pështu. Me një fjalë për një fjalë, që të shkenë konë pak më të gjallë ka pas që Mi mysh me të njështë e bashki, i njështë e bashki me të nisën për rrugë. Se mi mysh e mysh i një të lera të rakotë që e buhën, të lypin një sërinë e bobës e të Po kur të nisën për rrugë për kalon ai Maqedoninë, për kalon Greqinë e Bullgarinë, shkon Turqia se një kurrë. E këtu e shkon Shqipënia e ti, ti që ke bërë, ose. Unë jo më ka Sot dhe anë nesër të rrë. Për që të në atë kohë, Strali ku i ka pru në Srebrenik, për për zëri të të e ka mush me në Srebrenik. Ka dhe marrë në diversant për Shqipëni dhe sa të familje sërbe. Se tash kur kjo është për Shqipëni këtu shqiptarë. I gjest e ushqime. Mora edhe në kohë që nuk s'ka desht, i ke thonë që pune. Se Po s'shko që ndaj. Jo, jo, mu zbulu në familja të shkon, se jo në të kushte, apo marrëveshje. Se ai në kur i ka qitë kënena, e ka mbajt penti puna dhe. Që se të finoni shkoj, po me tratu e di shka e gjare. E kur s'kishte atë familjen serbe, kishte në mënyrë. Sa të kujto kur të të familje shqiptare. Mos i ndihmohet për letëtik, që ne më zojnë, të që ne jo. E për që thonë nuk ka pas qef në Shqipëni, në shkojnë Turqi që atje. Këtë zonën kufitare domethënë ka këshyrë me me popullu me serb. Me serb. Me me serb. Me serb. Me serb. Që do ka punë po them. Me pas shku Krusha Madhe. Rugova, Ratkovci, s'ka pas mu. E ju niki i ke pas edhe. Të fshatrat vogla janë kanë atëherë. Këto qerë, të u, Rat Brava, që kishtë thonë? Ka për në goci, do të jemi këtë shka, Krusha e shkojnë të shumë rikëtu. Dhe me të ramë qava ta. E, për që në ka pas aj. Haron Bllaca e thiri atë ekrani. Tha, që ka shpare ku pagu në shpije që ku mresh. Ai jo, ma tha, i ka thonë, tha, ja, ja shku për me shku në këtu me shku. Se një qinë vjetë ku liftu puna të vërë. Politika. A duha marrë ka pritë më. Hala pa hinë vlasë shqiptare e ka pra. E ka pagu një në kobra e. Se e ka nisë më mërë kullën, që e mërë kullën, se të këtë të me i kopte për Turqi.